Një shpresere për përfundimin e projektit të sheshit Skënderbeu në Shkup, më saktësisht, ndërtimin e parkingut në toksor në këtë pjesë shumë të frekuentuar të kryeqytetit. Para lajmërimin për këtë parkim e dha zëvendëskryeministri i parë Izet Mexhiti në një intervistë për TV21, kur po fliste për projektin e qeverisë për mbështetjen financiare ndaj komunave për të realizuar projekte. Kemi marrëveshje dhe besojmë mbledhjen e ardhshme, një ndër mbledhjet e ardhshme do kalon edhe parkingu për qashin e vjetër, parkingu nën toksor, që është faza e tretë e sheshit, që është projekti ku 20 milion euro dhe zgjedh problemin jetik dhe kryesor të qashisë e vjetër, çështjen e parkingut. Historia e ndërtimit dhe përfundimit të sheshit Skënderbeu është e gjatë. Kanë kaluar 14 vjet që kur është publikuar kjo video 3-dimensionale që tregon se si do të dukej sheshi, por realizimi që është bërë deri më tani dallon nga ideja fillestare. Shumë gjëra janë bërë ndryshe. Mes tyre për shembull është edhe bërja e sheshit në sipërfaqe të njëjtit nivel, pa shkallë dhe mozaikun që është sot. Sido që të ketë ndryshuar plani, ajo që nuk u bë asnjëherë është parkimi në tokë, që duket në projektin 3-dimensional të para një dekade e gjysme. Faza e parë e sheshit përfundoi në vitin 2013, faza e dytë nisi gjatë vitit 2016, ndërsa sheshi u inaugurua në gusht të vitit 2017, faza e tretë nuk nisi asnjëherë, ajo u premtua edhe nga kryetari aktual i qairit Visarganiu, në planin e tij për zgjedhjet lokale të quajtur kontrata 2017-2021. Nga ky projekt kompjuterik i publikuar në kontratën e Ganiut parashihet ndërtimi i garazhit në toksor që do të siguronte 380 vend parkime. Afati fillestar për përmbylljen e projektit Sheshi Skënderbeu ishte viti 2014, pra është dashur të mbyllej para 10 vitesh. Sa i përket vlerës, fillimisht është parapar të kushtonte mbi 10 milion euro, por çmimi final del të jetë më i lartë. Faza e parë ka kushtuar afërsisht 2.5 milion euro, faza e dytë rreth 10.8 milion euro. Në kontratën 2017-2021 të kryetarit të qajirit Ganiu, për përfundimin e fazës së tretë parashihe ndarja e rreth 12.8 milion eurove. Tash për këtë fazë, sipas paralajmërimit të zëvendëskryeministrit Mexhiti, do të ndahen 20 milion euro.